Mi smo dobro razumeli poruku i svi ljudi koji su u vlasti moraju da razumeju poruku kada im se okupi toliki broj ljudi. I morat ćemo sebe da menjamo i morat ćemo da naučimo mnogo toga. Sa druge strane, nadam se da su neki drugi dobro razumeli poruku većinske Srbije. Da građani Srbije ne žele obojene revolucije. Da građani Srbije ne žele nasilje. I da građani Srbije hoće na izborima da menjaju svoju vlast. Pas këputëm një sikron nga kjale gjatë e Vučićit, ku thot praktikisht që e merë me të mirë protestuesve, thot që qeveria ndrohet me zgjedhje, nuk ndrohet me protesta. Unë e kuptoj, ju mirë kuptoj që kërkoni një Serbi më të mirë me funksionale tjetër. Fjalë thuhet në këtë raste. Por, ai është presidenti. Tani, vetëm kush foli? Erdhëm duket se mos e bani hapur zërin e Zotit Bilali kur nuk është në transmetim. Tani, pyetja është dhe një herë, Serbia është sot me fort apo me dobët, Kisafi? Nuk mendoj se Serbia është me dobët për momentin. Nuk është me dobët. Sepse Vučić mund të jetë, le të themi, pak i dobësuar për momentin dhe duket që është i friksuar sepse një situatë tjetër mund të kishte bërë zgjedhje, fakti se s'bën zgjedhje tregon që e ka frikën, por Serbia në tërësi nuk mendoj se është me dobët sot. As nuk se nga ana tjetër mund të jetë pak më fort sepse aleanca e saj e ngushtë që është Rusia është në marrëdhënie shumë të mira me Amerikën nga ana tjetër dhe mund të përfitojë nga ky ndryshim gjeopolitik që është duke ndodhur në botë. Dhe kushdo që të jetë krye Serbisë, qoftë Vučić, qoftë dikush tjetër, do përfitojë nga ky ndryshim që po ndodh në botë për moment. Po, Pëllumbi? Unë mendoj që Vučić është shumë më i dobët se çka qenë më përpara, pasi këto protesta e kanë trondit, sepse pavarësisht se ai akuzon dhe shërbimet e huaja, gjë që e bëjnë çdo autokrit. Pyetja Serbia është me dobët, se Vučići nuk na intereson atë. Derisa është kryeministri Vučić tani, dihet që Serbia dobësohet, se i bjen qeveria që shpresojnë të bie, dhe do jetë më e dobët. Do jetë më e dobët sepse do futet në zgjedhje. Futja në zgjedhje varet se çfarë sjell, që ne urojmë sjellin një qeveri demokratike, po asaj nuk i dihet kurrë. Opozita është më radikale më pas punë. Desha të them diçka se një konflikt i hapur, siç kemi ne pra Kosova, Dardania me Serbinë, pa u mbyll dhe pa u bë marrëveshje, gjithmonë do qëndroj rrezik. Por i herë tikun Goebbelsi i kasapit Ballkanit dhe pastaj të shohim se ç'a do bëhet. Se ajo që shtroni ju është pyetje me drejt për ne, po kur nuk mund ta parashikojmë. Pra, nëse qeveria tjetër që do vinë, nëse rrëzohet Vučić, do jetë më e gatshme për një marrëveshje ose jo. Por gjeopolitika në botë, siç po e shohim, ka shumë ndryshime, po bien shumë qeveri, dhe unë besoj që dhe Vučići ka fatin e qeverive, se ka filluar një erë e re me Trumpin. Pra që kur u bë Trumpi president, ka pas zhvillime botë asnjëherë. Ra qeveria në Gjermani, ra kryeministrin në Kanada, filloi tensioni këtu në Serbi, gjithanej po kalkunje. Jo të gjitha kanë lidhje me Trumpin, no? Si? Jo të gjitha kanë lidhje me Trumpin. Jo, nuk e rrëzoi Trumpi çati në Novi Sad. Ne nuk e dim tani, kanë apo s'kan, por nuk kanë më parë. Sa s'kan, jo të gjitha kanë. Jo, ne nuk e dim tani, por bota po merr frymë të re. Dhe po fillon një rend i ri botror. Kjo po duket qartë. Në fakt Trumpi dërgoi të birin që mos bjerë Vučići. Edhe Gaddafit i pa dhe ndërgu prenimort njerës me nej me ta, po e dim funin e Gaddafit, kështu që... Jo, gjithka është ka duhet. Kështu që i biri Trumpi... Se këtu nga del, punën nga pasur me teori tre, tani, dali i madhi i Donald Trumpit, që ishe në Beograd, ku shkon për një vizit, sigurisht, ai nuk është nuk ka si post zyrtar, por ai ka një rrjete sociale shumë pasura dhe thot unë jam Trump Junior. Tani, ky është mbështetës apo i fut sërkëm si Vučićit kur shkon aty? Atë me siguri absolute nuk e din askush përveç se ai vetë. Po ti e di se the që mund të jetë. Ka shkuar për të bërë keq mirë. Çdo gjë mund të jetë sepse po luhet për një rend të ri botror dhe po lvizet. Pa Vučićit domethënë. Unë besoj që koha e Vučićit ka marrë fund sepse është tash 13 vjet qeveri. Dhe çdo Serbia del më fort apo me dobët, s'ka intereson. Për mu, Serbia kam shpresa optimizmit, ndoshta jam lloj gabum, do vinë një qeveri që do jetë më përpërëndimore dhe do jetë shumë më e gatshme që të bëjnë marrëveshje dhe të mbyllet konflikti Kosovë-Serbi. Nuk e voton populli serb një qeveri përpërëndimore, ky është problemi. Populli serb nuk voton një qeveri përpërëndimore, sepse është një popull që nuk mendon në atë mënyrë.
Pra është e pamundur që të ndodhi diçka. Koshtunica ka qenë, kryeministri që vran ishte propranimor. Asnjëri ishte propranimor. Koshtunica filloi, Koshtunica solli gjithë ushtrinë në Preshevë, Medveç dhe Bujanovsk, ku ishte president. Presidenti që u vra nga grupet radikale. Presidenti që u vra se ishte kokra e trafikantit drogës. Tani ne nuk e dim, por flitet që doli në gjyqë, ose dimë, po ta themi në gjyqin që doli, në gjyqin që u bë procesi atyre që e vran, e nxorën që ishte bashkëpunëtor me ta në trafikun e drogës. Po flasim për atë që doli një qeveri pro-perëndimore. Një popull që mendon se perëndimi mori 16% territorin në Kosovë, një popull që mendon se e ka bombarduar perëndimin, nuk mund votojnë qeveri pro-perëndimore. Do të dalë thaç një qeveri që do vinë nga njerëz intelektual, nga njerëz që domenojnë më holl, nga njerëz që duan Problemi është intelektualiteti i Serbisë nga mban. Pra, intelektualiteti i Serbisë mendon që ndaj Serbisë është bërë një padrejtësi e madhe historike. Jo të gjithë e menojnë kështu. Nga Beogradi e poshtë totalisht. Ata janë shumë patriotë dhe anën patriotike që e kanë shumë theksume dhe ne si kom duhet jemi po aq edhe më shumë se ata që ne të arrim që të marrim drejtat tona të mohuara që në konferencë Berlindit. Intelektualët serbë bënë atë memorandumin e famshëm në 86. Por mos i kategorizojmë të gjithë serbët si radikal, si njerëz që nuk duan me arrit paqe me Kosovën, aty do me thënë, në atë protest ka të gjitha grupet dhe çdo grup mundohet me shfrytëzu. Por ne bëjmë veç presupozime. Unë menoj që të largohet Vučići dhe pastaj ne duhet shohim të forcojmë veten. Se kur të mos menojmë se si do jenë ata. Këta intelektualet sërbë të thënjishin, kjo Akademia e Shkencave, atëherë dhe jep të një intervistë, kjo Dobrigja Çoçi, që ishte dhe tha, jeli su shqiptari belë, dhe batrash në Skanderbega. Kështu i quajti pra. Shiko që do pamjet e djalit Trumpit me Vučićin. Me bukë bashkë shqiptarët u kujtuan të kërkojnë Skanderbegën e Degës. Se ne pamjet tasin më shumë, ja. Sa bukur janë, tani ti thua që ka shkuar për ta... Unë nuk e them, por një që deklarata e djalit Trump ishte e gabume. Ishte shumë gabim. Jo, po flasim për deklaratën, se unë kam një parim që për konsideroj aksidentale dhe nuk pa amplifikoj. Por, takimi shumë dashamirës. Jo, deklarata nuk është aksidentale. Kjo vjen zotisht takimi që për të dhënë suport Vučićit. Po pa ishte qëllim për të dhënë suport. Kategorik jo për ta hequr Vučićin. Ata janë lobistë. Ose bëjmë mua debatin, bëjmë me zonë Shala. Ata me kush do thot, ata janë lobist fort dhe kanë arrit në përmjet lobingut që do sjellin. Sa pur kanë ta duke të reguar po gradin këtu. Interesat geopolitike amerikane nuk ndryshojnë me një foto keq bukur. Interesat geopolitike amerikane... Duhet të mbërzitur fare. Vučići bëri një telefonat me Putinin. Putini dha mbështetje Vučićit. Vučići siguroi vizitën e djalit Trumpit. Grupe radikale si edhe në amerikanë. Po flasim për Vučićin që është pushtet. Grupet e tjera radikale, një pjesë nuk ka nacionalizimin politik. U bivendos, po shara dhe jetë lutem se nuk u dëgjova. Vučićin e mbështetën gjithë krahët. Lobisi amerikan, djalit Trumpit, erdhi për t'i dhënë suport Vučićit. Vučići nga ana tjetër siguroi edhe e rikonfirmoi mbështetjen e Rusisë pasi bëri një telefonat edhe me Putinin dhe i dha garanci dhe ai. Pra, ndërkohë ka lajme, në media ka ndalë që thot me kanë telefonu disa udhëheqës perëndimor. Kina Irani, pra. Po, me kanë telefonu disa udhëheqës perëndimor, që duket ata kanë këshilluar që ky do ta shohë politikisht problemin, thot. Dhe unë thot do ta shoh politikisht kur vetëm nëse vdes unë mund të shifet në atë këndvështrim, domethënë. Pra, do të thotë që edhe udhëheqës tjerë kanë komunikuar me Vučićin, pra, për ta konsideruar. Mua më vjen një diçka, domethënë që Bashkimi Evropian nuk ka bërë asnjë lloj deklarate që për lëvizjen studentore, as për mirë, as për keq. Domethënë është mund ta quaj një skandal se nuk u pati prononcim. Po sa është mbështetës Vučićin, pra. Sepse nuk janë sigur se shëndetimi do marrë lëvizja studentore. Atëherë, pas ka mbështetjen e Bashkimit Evropian. Atëherë, kush janë grupet? Gjithë kjo del ka ajo që thashun që këtu problemi është korrupsioni sistemik. Del ka ajo që thashun që ka ndërhyrje. Jo, ndërhyrje këta kanë ka ndërhyrje në një formë, është ndërhyrje dhe kur mënyrë të hapur. Ore, një sekond, është ndërhyrje kur dhe nuk e shef 350.000 veta në shesh. Është ndërhyrje.
Ata kur duan shofin edhe 3.000 veta, jo 350. Me një ndërhyrje nga agjenturat ose nga një shërbim nuk dalin 325.000 veta në shesh. Nuk më kuptoj, nuk është thjesht për agjenturat, po flas ndërhyrje Europa ndërhyn për të mos inkurajuar studentët, duke bërë sikur nuk i shef studentët, dhe kjo është një ndërhyrje. Po pra po, në këtë rast po i shërben Vučićit, nuk po i ngren studentët. Po nuk thash që janë kundër Vučićit, më. Ja provo. Pra, ore ndërhyrja të thotë pro dhe kundra. Me sa duket kjo ka po më shumë zemër studentët e Serbisë. Ose i kanë zemër. Bilardi ka disa që kërkon fjalë. Po. Për të njëjtën gjë se tani pyetjen e fillove, a del me fort Serbia në këtë moment apo me do? Mendoj që turbulencat e saj të brendshme janë evidente. Mirë po në politikën e jashtme mendoj që ka, mund të them, një stabilitet. Dhe është, mund të them, në disa momente është jashtëzakonisht efektive. Mendoj që edhe u përmendën atje plejada pas Miloševićit, Koštunica, Gjigjiqi dhe gjithë ta. Mendoj Gjigjiqi ka qenë më i rrezikshëm. Ajo mund të them që asnjë lider i tyre serb ndaj Kosovës nuk ka pas ndaj çështje pozitive. Por kjo është një temë tjetër. Mendoj që djali Trump Junior ka një rëndësi dhe është, mund të them, një shenjë jo e mirë për ne. Ai ka ardhur për qëllime, mund të them, të një transaksioneve të ndryshme të interesave ekonomike, hajde ta lëm kështu. Mirë, po pasi që është djali një presidenti, me siguri që është me interes për Serbinë. Serbia e ka vetëm një qëllim në politikën e saj, të thejë murin e zjarrt për te Atlantiku në shtëpinë e bardhë, të krijoj korrespondencë të tillë. Dhe besojnë ato që dha Kristafi dhe ndryshimet gjeopolitike dhe afrimin ruso-amerikan, Serbia fatkeqësisht mund të del fituese. Okej, në fakt unë dua të hap edhe një parentezë çik më humane. Ka ndruar jetë babai Jasim Thaçit, dhe Asimi i shkoi e pa për herë të fundit dje, mos gaboj, dhe nuk u la fare minuta dhe u kthye një herë, dhe tani gjykata e Hagës ka marrë vendim për të mos e lejuar që të marrë pjesë në varim. Mendoj që është pak e rëndë, apo? Zoti Zhej, i njëjti vendim që merr gjykata e Serbisë ndaj gjithë atyre që luftonin kundër Serbisë kur i arrestonte, që mos merrnin pjesë në varrimet. Ta themi me radhë. Gozaj, si e gjykon të? Është në të njëjtin stad, në të njëjtin nivel, gjykata e Hagës me gjykatën e Serbisë gjatë kohës kur Serbia mbante të pushtuar Kosovën. Edhe në atë kohë, të gjithë ata persona që luftonin kundër regjimit serb dhe që arrestoheshin kur ju vdisnin familjarët e tyre nuk ju jep, jo vetëm që nuk ju jepte as edhe një leje për të marrë pjesë në varrim, po i transferonte nga burgu ku ishin në burgjet më të larta të Serbisë. Dhe janë në të njëjtin nivel. Pra, gjykat pushtuese ajo, gjykat pushtuese kjo. Po si ka mundësi, ka rrezikshmëria për të aratisur apo? Jo, kanë hallin se nga që nuk është bërë qeveria dhe nuk i dhanë as leje që të vinte para zgjedhjeve se kishin hall se mos ndikonte në zgjedhje, pra totalisht është një gjykat totalisht politike e cila po vepron në mënyrë që të mbaj politikisht një grup të caktuar në Kosovë që mos të cënohet as edhe nga një vizitë humane e tillë. Sharak? Është antinjerëzore. Një vendim antinjerëzor, minimalisht. Okej. I takon me drejtat e njeriut, me çdo gjë, janë edhe shtete tjera. O i mbron drejtat e njeriut Haga, o... Po, fakti me Hashimin s'po i mbron. Po. Muzeko, është keni rënd, apo... Jo, është në fakt totalisht kontradiktore me vetë gjykatën e Hagës, sepse një ditë para ti e lejon të shkoj, ka 2 ditë, 3 ditë koha e kthimit, e lejon dhe për ceremoninë mortore nuk e lejon. Motivi, nëse janë njerëzit, turma apo mikpritja e njerëzve që e mbështesin i popullit Kosovës, ishte si në rastin e parë, si në rastin e dytë. Dhe kjo nuk ndikon, vetëm qofse kanë frikë, pastaj që mund të jetë për absurd, për jetën e Zotit Thaçi që është për absurd. Mund të jetë një nga motivet, po tjetër motiv është totalisht jashtë çdo lloj praktike që ka pas deri më sot. Më është politike, mund të themi që është vendimmarrje politike. Antoren, se duke thënë diçka? Jo, në qoftë se shkojmë tek cënimi i jetës ishte mund të jetë për absurd. Okej, po nuk ka ndodhur dhe në përgjithësi, domethënë nuk ka precedent të tillë, edhe ata që janë akuzuar për krime ndaj, vulgare ose shumë vrasës kështu
serial killer apo vrasës me pagesë apo ku diun grupe kriminale, në raste të tilla gjykatat janë treguar tolerante për t'i lejuar në të tilla Haga ka një konotacion politik, që nga formimi i saj. Po sigurisht, sepse që nga 48-a që fakti që e lanë erën e parë dhe mund ta lënë erën e dytë, mund të ndikojë dhe në shtimin e popularitetit të Hashim Thaçit në Kosovë. Aq më tepër kur flasim në klimën aktuale ku Albin Kurti është një nga njerëzit më të emetuar dhe më të goditur politikisht në Kosovë. Pëllume, mund të ketë gisht qeveria aktuale Kurti për mos lejimin e Thaçit? Do ishte fatkeqësi dhe unë kur s'duhet ta besoj. Dhe nuk besoj që është, sepse edhe po t'jetë armiku më i egër në raste njerëzore, duhet sillemi si njerëz dhe si qenie humane, dhe kjo që bën Haga dhe një dallë të zezë asaj si gjykat që kjo po i shkel më shumë se askush drejtat e njeriut. Të mos lejosh një ish kryeministër që të shkojnë në varrimin e babës tij, kur njëkohësisht para 2 ditëve lejuan me vizitu, për mua shumë e rëndë dhe nuk kam koment. Për mua nuk është vetëm antinjerëzore, është kriminale dhe do shkruhet me të zeza në historinë e gjykatës Hagës. Dhe tani po filloj që t'i jap drejtë edhe Trumpit që kur tha ta shkrim gjykatën e Hagës, se po bën një akt antinjerëzor, pra një gjykat që është kriju me mbrojtje drejtat e njeriut, bën këtë shkelje keq antinjerëzore. Jo, një sekondë, se Haga nuk është gjykata Strasburgut, është tjetër gjykata e Hagës, tjetër kjo gjykatë. Krimet kundër njerëzimit, pastaj parimet e të drejtës penale shtrihen dhe aty. Shkojnë te drejtat e njeriut, kombeve etnike. Jo, mos ta ngatarrojmë se mos është dy gjykata ndryshme, nuk është e njëjta gjykatë. Se nuk është e njëjta gjykatë, mos ngatrohet. E kuptojmë, por derisa mbron kjo është me lumë vitin 2000 me statut në Romës. E kuptojmë. Sa mbron krimet kundër njerëzimit, atëherë është për drejtat e njerëzimit. Gjykata e Kosovës është 2000. Po flasim për gjykatën e posaçme ne. E posaçme po. Unë e thash në thelbin njerëzor. Këtë formoi Hashim Thaçi këtë gjykatë. Që ta dish. Teknicientë nuk kanë shumë vlerë. Kurti e vetmja gjë pozitive që Kurti ndoshta ka thënë atë kontekst, ka qenë që kjo gjykatë do t'ju kthehet kundër. Ka qenë kështu? Në debatet e ashpra që kanë parë? Kundër ka dalë, ashtu është. Po, Bilal. Ka qenë kështu? Nuk është ashtu. Si e vërtet. Po, ndërhyrjen e fundit. Po. Nuk është ashtu. Gjykatën speciale ka qenë impresion i madh, dhe nuk ka qenë, mund të them, as faji Hashimit, as i Kadris. Mendoj që po shihet politik. Presioni kujt ishte, Bilal? Duheshin votat atyre, pa votat e Hashimit, grupit Hashimit nuk bëhej ajo gjykatë. E nderuar, ke drejt, po besoj teknicitetet e tilla me votat të gjitha këtu, besoj që prapa vi ka qëndruar dikush tjetër dhe një ka qenë. Normal ishte ndikimi amerikan, ishte edhe kërcënimi bile se mund krijohet me vendim të Këshillit të Sigurimit. Por që është bërë me votat e Hashim Thaçit dhe të grupeve tjera. S'kishin çfarë bën, është punë e reformës tonë drejtësi. Votat nuk tregojnë gjithherë kualitetin dhe atë çka është vullneti i popullit, po ka qenë impresion i madh, e dihet. Mos tim detaje të tilla. Por mendoj që është një thyrje e rëndë dhe besoj që mos t'i lihet presidentit Thaçit të vitit dhe Lamdëmirin në fundit babait e tij shkelja me rëndë. Por besoj që gjitha e masi do t'jetë nesër në varrimin e Thaçit, ke Thaçi atu s'ke ata janë me Hashim Thaçin. Dhe mendoj që e ardhmja do t'rregojë që Thaçi ka drejt, Kadri Veseli dhe gjithë të akuzuarit tjerë. Dhe mendoj që është i padrejtësi e marrë për një shuplak ose për ndonjë ekses të rastit të gjykohen shqiptarët dhe do të thotë ekskluziv në raport me atë që kanë vënë Serbia, dhe është, po du më thotë, thyrje e gjitha asaj dhe shife që tendencat të kësaj gjykate që nga fillimi, sidomos tash në proces e sipër, mendoj që e kanë treguar paralajmërohet një varrim madhështor simbolik, pikërisht sepse mungon dhe Thaçi, apo? Do të jetë një lloj reagimi. Absolutisht, gjitha mund të themi gjithë populatës. Shqiptare është në tilla raste gjitha palët është. Besoj s'ka të bëj këtu me parti politike, është një ndjenjë, një dhimbje e madhe, një burr shumë i urtë, i ndjeri dhe që ka cita e familje, do thot një president dhe një udhëheqës të ushtrisë shqiptare të Kosovës, është derë për gjithë ata që morën pjesë në atë varrim. Bilal, unë të falenderoj për pjesëmarrjen në 360. Faleminderit, përshëndetje për gjithë. Mirupafshim në emisionet tjera. Goxha, çfarë po thoje? Kësaj është tipike, në varrime të tilla në Kosovë është tipike pjesëmarrja e madhe. Hapen dyert e mortit për këdo. Jo, do thonë ka një simbolik tjetër apo? Ka një simbolik? Absolutisht. Ka një reagim simbolik. Okej.
Atëherë ne kalojmë tek EV, blok publicitar dhe kalojmë në pjesën e dytë të emisionit, që lidhet sigurisht me një luftë të re që sapo ka nisur. Publicitet.